Guys, e kompon një super ndryshim skincare, edhe për mu është të funksionu super nice. Nuk e di nëse dikush për juve e keni bo si metodë më përpara, për gjithse se I am doing it now, edhe për më pëlqen tepër. Duke qenë që është verë dhe është tepër nxet, nuk jem të e bo rutinën e ditës, që që kompon gjithmonë. Qka për përdori komplet ditën është tjesht një krem për ftyrën, ose dhe ato a heqë dhe drejt në SPF. You know që ju kom thënë disarë që this is my favorite SPF nga Thank You Farmer, edhe është fantastike, po qka kom bo ndryshem është, kom ju tregu tre produkte gjithsej që po i përdor natën. Unë zakonisht nuk përdor asni skincare natën, gjithmonë kom ra me flejt me lëkur të thatë si që kam, sepse kom dash që lëkura vet me e prodhua të yndyrën e vet, edhe nuk kom përdor hiq skincare. Qitash me që është vera, I've tried it differently. Atëherë, si që thash, ditën që ka përdor është kjo krema, që është nga Thank You Farm as well, është True Water Deep Cream, është super hidratuse, sidomos për një lëkurat e thata dhe normalisht së pëfën mrapa. I përdor vetëm këto të dyja kur dal jashtë dhe s'kam nevoj për asë një gjë tjetër sepse lëkurat rinë super hidratuar. Kurse për natën që ju thash, kam fillu një metod që nuk e di nëse është e sakt, në base nuk është e sakt heq, po të paktën për lëkurën tëmë për funksionën shumë mirë. Po përdor këtë serumin për sytë, në të njëjtën kohë e përdori edhe për qafën, se e kom lexu në një vend që serumin e syve mund të përdorësh për qafën, se është e njëjta lëkurë edhe funksionën super nice. Kështu që kjo është produkti që jom të e përdorë lately. Pastaj, është pashtu një serum, është Repair Serum, Miracle Age nga Thank You Farmer, është unë thjesht e dashuroj Thank You Farmer në përgjithësi si linë dhe normalisht që gjithmonë aty shkoj. Kjo është një tjetër linë e Thank You Farmer që po përdor serumin dhe çam pëlqen që është tepër i madh, nuk din mu harxhu, për çmimin që ka është fantastik edhe me vërtet të rregullon shumë lëkurën dhe çdo problematikë që mundi mi pas në lëkurë. Dhe pastaj si më hapi fundit normalisht që përdor kremën pas serumit, që faktikisht kjo linja ka dhe kremën e vetë, mu më është hargju për momentin, nuk e kam, po unë po përdor atë që ju thash. Të më të nësi për fundim, e mbyll always me këtë. Nuk e di nëse është gabim, së është gabim, po për lëkurën të hem, ka funksionu. Jam shumë kurioze me ditë, sa për juve përdor një rutin të ditës për jo të natës, sa për juve përdor një rutin të natës për jo të ditës, dhe sa për juve përdor një të dyja.